Përshëndetje mirësirë së bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me hapësirën e flesht informativ të orës 8 së pari ndajmë ngjarjet kryesore. I shkretari bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako deri sot para gjykatës për komunikimin e masës së sigurisë arrest me burg. Ai akuzohet për shpërdorim detyre në rastin e lejes së ndërtimit të një pallati dhe për abuzimin me tenderin e shëtitores së curilave. Një presje dhjetore rriti sipërfaqen dhe fondin e parave. ...290 persona të dëmtuar në Gërdec do të dëshmojnë në GKK, kundërisht ministrit Fatmir Mediu, pasi i refuzoi dyherë. Gjykata e posaçme pranon si palë familjarët e viktimave dhe të dëmtuarit nga shpërthimi në depot e demontimit të armëve. Partia Demokratike me 29 korrik do të zgjedhë kryetarin e ri, edhe më e përçarë nga sa ishte. Kryesia mori vendim pasi mbledhje mbi 10 orë mes tensioneve dhe përplasjeve. Basha pranon se ka gati platformën për të shkuar sërish në kryet kësaj force politike. Pas kritikave ndaj Kurtit dhe para lajmërimit për sankcione, Gabriel Escobar kërkon në formimin e asociacionit komunave serbe në veri dhe zgjedhjet e reja. Gjërat nuk zgjidhen me presion, është përgjigje e kryeministit Kosovës Albin Kurti. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić para lajmëron bisedime me serbët e Kosovës nga data 9 deri në 12 qershor. Pas vizitës e emisarëve të BE dhe SHBA-i deklaroi se është e rëndësishme që të ruhet paqja. Escobar i kërkoi të bindë serbët që të kthehen në institucione. Anglezët e West Ham United janë fitues të edicionit të dytë të Ligës Konferencës. West Ham mundi 2-1 Fiorentinën në finalen e Pragës, duke dërguar trofeun në ishull dhe duke kualifikuar për në grupet e Europa League sezonin e ardhshëm.